Durrësi, një nga qytetet më të lashtë mbi 3000 vjeçar dhe më të rëndësishëm ekonomik të Shqipërisë, i cilësuar si Taverna e Adriatikut. Durrësi u bë kryeqytet i Mbretërisë së Shqipërisë nga Princ Vidi, kur ai zbarkoi më 7 mars 1914 e deri në vendimin e Kongresit të Lushnjës të datës 11 shkurt 1920 për shpalljen e Tiranës si kryeqytetin e ri të shtetit shqiptar. Durrësi ka vlera të veçanta arkitekturore dhe artistike e mund të krahasohet me monumentet e kësaj periudhe të Pompejit dhe Kapuas në Itali. Amfiteatri ka trajtën e elipsit me diametër 136 metra dhe lartësi rreth 20 metra. Ky amfiteatër është unikal dhe ndër më të mëdhenjt në llojin e tij në botë, i krahasueshëm me atë të Veronës. Ai qëndron mes 30 amfiteatrove të zbuluar të botës antike nga Roma e deri në Budapest dhe Lyon. Ai vizitohet çdo ditë nga një numër i madh turistësh që mbesin të befasuar nga vlerat e tij historike dhe arkeologjike. Bukuroshja e Durrësit është muzeiku më i vjetër i zbuluar në Shqipëri deri më sot. Është realizuar me gurë zalli shumë ngjyrësh. Në qendër është koka e zmadhuar e një gruaje, të cilën e rrethojnë bishqje me lule zambaku, lule këmbane dhe rozeta, që mbushin njëkohësisht të gjithë sipërfaqen eliptike të mozaikut. Kalaja e Durrësit u ndërtua nga Perandoria Bizantine. Riparimet të mureve të kalas janë kryer që prej tërmetit shkatrimtar të vitit 1273. Muret mesjetare rreth 4.6 metra të lartë dhe trihyrjet e disa prej kullave të fortifikimit janë luajtur në gati 1/3 e gjatësisë fillestare të qytetit Kala. Kalaja u përforcua me disa kulla roje nga Republika e Venetikut dhe gjatë pushtimit të Shqipërisë nga Perandoria Osmane. Objekti kryesor i kalas është kulla që nga vendasit njihet si Tora Veneciane. Muzeu Arkeologjik i Durrësit është rikonstruktuar vetëm në vitin 2002. Ky muze disponon mbi 4000 eksponate, 20000 objekte dhe një portik që duhet rindërtuar me objekte dhe fragmente e elementesh arkitektonike, i cili dëshmon se Durrësi ka qenë në antikitet një qytet me ndërtime të mëdha dhe luksoze publike. Vila mbretërore me një arkitekturë italiane qëndron në majtë të kodrës së qytetit. E parë nga lartë, godina i gjan shqipes me dy krah, ndërsa në ballë të saj shihet ende e ruajtur mirë një figurë Skënderbeut, heroi ton kombëtar i hipur mbi kal. Qeshi Taulantia që njihet ndryshe si Volga, është i vetmi bulevard qendror për vendasit dhe turistët. Aty ndodhet edhe monumenti i rezistencës. Ky shesh bëhet shpesh arenë e koncerteve të ndryshme artistike, sidomos gjatë sezonit turistik veror. Porti i Durrësit është një nga portet më të vjetra të Evropës në detin Adriatik dhe një nga krye urat balkanike të komunikimit mes Perëndimit dhe Lindjes. Gjithashtu është porti më i madh i vendit ton, i cili mbulon rreth 85% të import-eksporteve shqiptare të mallrave dhe më i rëndësishmi në transportin detar të udhëtarëve. Sot, Bregdeti i Durrësit është një ndër plazhet më interesante dhe modern ku çdo kush preferon të shkojë për të relaksuar. Shumë pranë Tiranës, për gjithë secilin, është një zgjedhje e shpejtë dhe e lëvizshme. Duket se kohët e fundit, interesi ndaj Durrësit është rritur sidomos nga shqiptarët jashtë kufirit, nga Kosova, Maqedonia, Mali e zi të tjerë. Durrësi ofron një vit të bollshme bregdetare me një numër të konsiderueshëm plazhesh, lokalesh e argëtimesh të pafund, si dhe gatime jo vetëm të kuzhinës tradicionale, por të ndërthurura edhe me kuzhinën moderne të vendeve të tjera.